Çdo vitëri ne i urojmë njëri tjetrit shëndet dhe lumturi. Gjatë festave të fundvitit, befasoni të dashurit tuaj me një dhuratë mahnitëse. Dhuroj shëndet vetës suaj dhe atyre që ti do gjatë kësaj atmosfere festive. Me Nutribullet, ekstraktuesin e përbërësve ushqyes, dhurata ideale për festat e fundvitit, që do t'ju ndihmoj të merrni më të mirën nga jeta duke përfituar më të mirën nga ushqimi. Vetëm gjatë festave të fundvitit, Nutribullet, edicioni festiv, mund të bëhet i juaj me një çmim tepër special. Gjatë festave të fundvitit, vetëm për 89.90 euro. Ndërsa për anëtarët e klubit 5 yje, vetëm 79.90 euro. E tër familja e duan këtë. Nutribullet, aty për aty shëndron frutat, perimet dhe arët në pije të pasur me materje ushqyese. Shtojat me njerë në listën tuaj të dhuratave. Mbi 14 milion Nutribullet janë shitur kudo në botë. Me këtë ofertë limituar të fund vitit, Nutribullet, edicioni festiv, mund të bëti juaj me një zhmim super special, vetëm për 89.90 euro. Ndërsa për antarët e klubit 5 yje, vetëm 79.90 euro. Nxitoni, sasit janë të limituara. Mbushe, mbylle kapakun, ekstraktoje. Me vetëm një gotë të Nutriblast në ditë, ju ndihmoni trupit tuaj që të marrë vitaminat dhe materjet ushqyese, të mjaftueshme për të qenë më i shëndetshëm dhe më i lumtur. Bëhu edhe ti pjesëmarrës ekskluziv në seminarin e Nutribullet me ekspertin David Wolfi, ku ai do t'ju tregoj se si të përfitoni më të mirën nga ushqimi. Ky është Nutribullet, ekstraktori i parë në botë i materjeve ushqyese. Ekstraktori i materjeve ushqyese nuk është bluars, as shtrydhës i lëngjeve, por është tërsisht diçka ndryshe se krejt aparate tjera. Tani do t'ju tregoj dallimin në mes të pijeve nga një bluars i zakonshëm dhe atë që kanë nxjerrim dhe përfitojmë me Nutribulletin tim. Shikoni, ky bluars vetëm sa i përzin gjërat brenda dhe nuk po shpërbën gjë nga ushqimi. Por Nutribullet, me fuqinë e tij prej 600 watt, me forcë kompakte, me veprim ekskluziv ciklonik, të kombinuar me tehet e dizajnuara veçanërisht për të bërë deri në 20.000 rotullime mahnitëse në minutë, zbërthen të gjitha muret e qelizave, nxjerr të gjitha materjet ushqyese të fshehura të ushqimit. Kështu, trupi juaj mund t'i absorboj dhe përdor ato shumë më lehtë. Ktu kam një sit dhe tani do të zbraz këtu lëngun e bluar dhe do të shihni se sa kanë mbetur, sa do të kalojnë në për sit. Zonja dhe zotri, a mund të quhet smoothie kjo çka shohim këtu? Tani të shohim se çfarë ndodhi me Nutribullet. Tani i largoj tehet e ekstraktimit. Duket se kemi pak si shumë lëng këtu, si duket plotësisht është kthyer në gjendje të lëngshme. Të gjitha materjet ushqyese janë zbërthyer. S'ka mbetur asgjë pa u bluar. Dhe tani kur e zbrazim, shikoni ngjyrën e saj rrezatuese. Mrekulli e vërtet. Kjo, zonja dhe zotrin, është çka unë e quaj Nutriblast, lëng i shëndetshëm. Ne i kemi zbërthyer të gjitha ato qeliza, i kemi shpërbër edhe grimcat më të imta, i kemi kthyer mbarë mbrapsht dhe i kemi nxjerr atë lëng me plot vlera ushqimore, vitamina, minerale, enzima, acidet yndyrore, themelore, proteinat, dhe tani ne mund t'i absorbojmë dhe t'i shfrytëzojmë ato materje ushqyese më lehtë. Çfarë prisni? Dhuroni shëndet vetës suaj dhe më të dashurve tuaj, vetëm me sistemin Nutribullet. Mos e lëshoni këtë ofertë limituar të festave ma gjepse të fund vitit. Porosi tani sistemin ekskluziv festiv të Nutribullet vetëm për 89.90 euro. Ndërsa për antarët e klubit 5 yje, vetëm 79.90 euro. Gjatë dekadave të fundit, mënyra ushqimit dhe cilësia jetës sonë është duke shumë më e dobë. Trupi ynë nuk arrin të marrë vlerat e nevojshme ushqyese që i nevojiten. Në këtë mënyrë, nuk bëhemi më të shëndetshëm, por më të sëmurë. Tani është rasti që ju t'i dhuroni vetës suaj dhe më të dashurve tuaj shëndet të plot me ofertën tonë ekskluzive por të limituar për edicion festiv të Nutribullet. Ju mund të shëndroni ushqimin tuaj të zakonshëm në një super ushqim me plot vlera ushqyese, ekstraktuesi i vlerave ushqimore. Është dhurata ideale për fundvit që do t'ju ndihmojë të merrni më të mirën nga jeta duke nxjerr më të mirën nga ushqimi. Dhe kur më parë nuk ka qenë më i lirë se tani. Edicion i limituar Nutribullet festiv mund të jetë juaj me çmim shumë special, vetëm për 89.90 euro.
Nxitoni, sepse sasit janë shumë të limituara. Ky edicion festiv i NutriBullet përbëhet nga baza me motorin e fuqishëm prej 600 watt, gota e madhe me kapacitet prej 0.7 litra, si dhe thikat e mprehta inovative. Keni kujdes që të mos mashtroheni nga falsifikimet e lira që ju premtojnë teknologji të njëjtë për shumë më pak para. Vetëm Delimano, si distributori autorizuar i NutriBullet original, ju ofron 100% garanci për një produkt dhe shërbim cilësor, duke mbrojtur kështu shëndetin, sigurin dhe të drejtat e blerësit. Ne të gjithë e dim se sa i rëndësishëm është sistemi imunitetit. Është qelësi gjithçkaje. Ai përcakton se çfarë i përket e çfarë jo. Nëse ne rrisim absorbimin nga ushqimet tona dhe direkt i ofrojmë vlera ushqyese sistemit ton të imunitetit, atëherë trupi ynë praktikisht mund të përballojë çdo gjë. Kjo mund t'ju ndihmojë të ndryshoni jetën tuaj. Në fakt, kjo mund t'ju shpëtojë jetën tuaj. NutriBullet është dizajnuar pikërisht për të na ndihmuar me këtë. Ndryshe nga bluarësit e zakonshëm, tehet e NutriBullet zbërthejnë ushqimin deri në atë mas, sa që ushqimi pothuaj është i përpunuar, e kështu ai mund të tretet më lehtë dhe trupi absorbon të gjitha vlerat ushqyese. Shektësia e NutriBullet është e motori i tij i fuqishëm prej 600 watt, i kombinuar me fuqinë ekskluzive ciklonike, që shtyn çdo gjë në përthika turbo të shpejta, që sillen deri në 20.000 rrotullime në minutë. Kjo shpejtësi grimcon dhe bluan trungun, farat dhe lëvizjen. Aty ku materit ushqyese fshihen më së shumti. Gjatë festave të fund vitit, dhuroj shëndet vetës suaj dhe të dashurve të tu me ekstraktuesin e vlerave ushqyese NutriBullet, dhurata ideale për atmosferë më festive, që do t'ju ndihmoj të merrni më të mirën nga jeta duke marrë më të mirën nga ushqimi. NutriBullet, kur nuk ka qenë më i lirë se tani. Edicioni festiv i limituar NutriBullet Festiv mund të jetë juaj vetëm për 89.90 euro, ndërsa për anëtarët e klubit 5 yje vetëm 79.90 euro. Mbushe, mbylle, ekstraktoje. Shijo shijen e begatisë së frutave dhe perimeve në pijet tuaja dhe të gjitha këto në një pije cila përgatitet tepër lehtë me edicionin ekskluziv NutriBullet Festiv. 15.000 copë të NutriBullet janë duke u shitur çdo ditë kudo në botë. Madje dhe personazhet e famshme e adhurojnë NutriBullet dhe nuk e fshehin rëndësinë e tij për linja të bukura dhe energji të pafundme. Bashkohu klubit të fansave të NutriBullet, mënyrë praktike, argëtuese dhe jashtëzakonisht e shijshme për të bërë diçka të shëndetshme për vete dhe familjen tuaj. Bashkohu me mbi 14 milion njerëz kudo në botë, të cilët kanë përjetuar dallimin e jashtëzakonshëm me NutriBullet. Shfrytëzo përparësitë e ofertës fantastike të edicionit ekskluziv NutriBullet Festiv gjatë festave të fundvitit. Befasom më të dashurit tuaj, e pse jo dhe vetën tuaj, me sistemin NutriBullet, vetëm për 89.90 euro, ndërsa për antarët e klubit 5 yje, vetëm 79.90 euro. Kjo mund të jetë dëshira juaj më e madhe për vitin e ardhshëm. Zbërthe materit ushqyese të fshehura në ushqime tuaja, vetëm duke marrë një NutriBlast në ditë. Merë më të mirën nga jeta juaj, duke marrë më të mirën nga ushqimi ytë, me mrekullin NutriBullet. Vizitoni dyqanet tona në Mbar Kosovën ose klikoni në web faqen ton www.delimanoviskës.com.